Okay. Ka ndonjë personazh që ti e ke imituar dhe ai është mërzitur me ty se ndoshta si ka pëlqyer? Jo, nuk besoj se ka, se në fund fundit ajo është një ajo është një spektakël humori, është i vetmi spektakël humori në Shqipëri. Po. Domethënë është i vetmi spektakël humori i Mirfield, ëh? Do të thotë që mund të besoj se do mërzitë njëri, ja, mund të mërzitem nëse mund të dikush, domethënë që nuk është edhe shumë i njohur, mund ta imitojë në Instagram, imiton shumtuar në këto rrjetet e veta. Mbas sot të pëlqente, po aty ka një cilësi, ka një cilësi, ka një rrjet që do ti nuk mërzitesh aty për të bërë çefi që ti janë ata. Sigurisht. Po. Ke ndonjë personazh apo rol që ti do doja ta sillje dhe se ke sjellë ende në portokalli? Po, të them të drejtën ka, është kam shumë, domun. Për shembull një nga këta është Medveliu, po s'po që i momentin si ta fusim. Se na duhet një moment që të futet për shembull Medveliu me ato kronikat e veta që vdesin. Një pjesë. E kemi momentin? Të metit. Një pjesë të vogël të metit. Kryeministri Edi Rama sot i takim bilateral për një jetë ardhur. Se më falë Meti, po më falë, po Meti, ti vetëm kështu mund imitohesh duke përdorur emrin e kryeministrit. Mirë, na thuaj emrin e aktorit ose aktores më të talentuar në Portokalli përveç teje, edhe më pak të talentuares. Po, tash këtë do më shumë mamin apo babin me këto pyetje të Alesia. Portugalia i ka të gjithë aktorët më të mirë të humorit në Shqipëri. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe edhe sikur që ti, domethënë sikur ti mund të pyesësh, po jo dikë diçka më shumë, është si puna gishtave të dorës, nuk ndahen dot. Po mirë, ti si gishtat e dorës janë gjithë aktorët e Portugalisë, nuk mund të ndash asnjë. Patjetër. Dikë që ti nuk flet. Që s'flas, Fjor Alba Punari nuk flas. Ja ta them unë që edhe portalet nesër të marrin ca lekë. Po pse s'flisni me Fjor Albën? Si flas, nesër s'mflet. Po s'ta gjeti. A do drejt për drejtë.